Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gjithë falënderimi është për Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili uh, na mundsoi neve që të jemi prej atyre që kemi mundësi me bëj vepra të mira, me besu Allahun, me njoft Allahun, me falëndëru Allahun, me adhuru Allahun. E falenderojmë Allahun që na ka mundësuar me falendëru Allahun. E falënderimi për Allahun është ibadet në vete. Falënderimi për Allahun është obligim për besimtarët dhe ne sa herë që afrojmë e falënderojmë Allahun, afrohemi tek Allahu. Paqja mëshira e Allahut qofshin mbi pejgamberin tur Muhammed alayhis salam, familjen, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij. Pastaj një falënderim i veçantë për televizionin Spektri, që e, i organizon këto takime që sa vjet me hoxhollar, me ligjërus fetar e, për hir, për nder të muajit të bekuar të Ramazanit në mënyrë që e, me qenë një dritare, një afërsi me popullin, me shoqënin, me gjithë ata dhe motra, pa do, pa dyshim kudo që janë ata dhe jetojnë që ti përcjellin këto mësime. ë nuk ka dyshim që pei të mirave të shumta të, të Allahut është edhe feja, është edhe besimi, është edhe mundësia që Allahu na jepna me besu Allahun dhe me praktiku fen e tij. Pei të mirave të Allahut që meriton falëndërim është që Allahu e ka lënë këtë fe të ndryshme i ka lënë obligime të ndryshme, i ka lënë rregulla të ndryshme. Pra nuk ka diçka që është konstante, nuk ka një diçka që është vetëm një formë se ne qysh mu afrota Allahu xhallashanu. Një prej aty në veprave mundësive që Allahu na ka letuar është edhe muji bekumi i Ramazanit, që Allahu e ka bërë të veçantë, Allahu e ka bërë dhurat mundësi e dije për besimtarët e ka bë diçka më ndryshe. Pra jemi në muajin e bekumt të Ramazanit, dhe nuk ka dyshim që kërejt gjithë sen këtë muj është ndryshe nga e, ajo që është para Ramazanit dhe pas Ramazanit. Ramazanit dalon pra ndryshon nga muaj tjerë, ndryshon nga mundësi tjera që kanë muaj tjerë, ndryshon me mundësi që i si e laj vetë. Pra e, ndryshimi, nëse flasmi për ndryshimin në Ramazan, kemi shumë për që ka me thonë, nga se e, Ramazani sjell ndryshime në botë, sjell ndryshime në tokë, sjell ndryshime në qiell, sjell ndryshime për të kaluarën, sjell ndryshime për të ardhmen, ofron mundësi për ndryshime. Andaj e, Ramazani kërkon për i besimtarit që me ndryshu, sepse mundësit për ndryshim janë shumë të vaja. ë Pa dasht me u zgjeru shumë, ne në Ramazan e përjetojmë ndryshimin në shtëpi tona, në orarin e gjumit, në orarin e ushqimit, pra Ramazani në ndryshon edhe zakonet tonat për deshme të jetës onë, uh, Ramazani ma dje sjell mundësi të shumë ta që mbërenda ti ne me fitu ndryshime. Uh, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhe me këtë, pra se si ja mundësën Ramazani besimtarit me ndryshu, uh, si të kaluarën e ti, thotë se kushe agjeron në Ramazanin, mujnë Ramazanit, me besim të plotë tek Allahu xhaleshanu dhe duke e prit shpërblimin vetëm për Allahut, jo duke pas ndonjë interes tjetër, atëherë agjërimi i Ramazanit në këtë formë ja mundson atij faljen, shlyerjen e gabimeve që i ka bërë deri atëherë. Pra Ramazani ja mundson besimtarit që të kaluarën e tij, gabimet e tij, gjunohet e tij, të zezat e tij, që i ka bën në raport me Allahun, në raport me veten e tij, në raport me njerëzit me të cilët jeton, Ramazani ia ja mundson që ta pastroj, ta ndryshoj, ta përmirësoj. Gjithashtu, Ramazani e ndryshon edhe mundsinë që ne të bëjmë ibadet më shumë. Ësht namazit e ravive, është mundësia e leximit të Kuranit, që ne si besimtarë në Ramazan jemi më ndryshe në krahasim me jashtë Ramazanit. Kështu që besimtarët me gjitha aktivitetet më ndryshe që i kanë Ramazan, i dha një jehun më të madhe këti muj të bekum. Sa i përket ndryshimeve, pra vlerat e Ramazanit janë më dhaja që aludojnë dhe flasim për ndryshime në muj në Ramazanit të regon pejgamberi unë a.s. në se hapën dyer të qiellit, pra ndryshon diçka në qiell, hapën dyer të xhenetit, pra ndryshon diçka tek xheneti, mbyllën dyer të xhenamit, pra ndryshon mundësia për me shkuar në xhenem paksohet djajet pra shejtanat lidhen edhe prangosën që ndryshon pra fuqia e tyre dobësohen ata dhe nuk e kanë mundsinë që ata me ndiku edhe me ba uh, keq të kënjerëzë që shë kam pas mundësin para, para Ramazanit. Pra, uh, qysh ndryshon Ramazanin në vetën tonë, ndryshon nga se uh, gjendja jonë, deri sa jemi agjirushën prej së deri në iftar, logaritët se jemi në një ibadet, në një afërsi me Allahun Gjeleshanu hu, dhe jemi në vlera. Uh, Pegamberi a.s. për me tregu, uh, atë vlerën e ibadetit të agjërimit, thotë se edhe era, edhe aroma e gojës agjëruesit, pra e cila del për shkak ndryshimeve në organizmin e ati që agjëron, edhe era apo aroma e agjëruesit është më dashur të Allahu se era e miskut. Pra agjërimi gjithashtu ja mundëson besimtarit që të ndryshoj edhe të ardhmen e ti, edhe për botën tjetër, të regon pejgamberi Alehi Saratu Asalam se Allahu për gjdo nga të agjerimit njerës të shumë të cilët e kam pas të caktu me emrin ose veprat e tyne për uh, gjehnem me shku, atër Allahu për shkak ndryshimit që e kam ban Ramazan u andryshon edhe i fshin edhe i amniston edhe i liron prej banorve të gjehnemit. Pra njeri u komunësi që shumë pak me ndryshun në Ramazan, ajë po me fitu shumë ndryshime dhe shpërblime të kallahu gjellë shan hu. Ramazani në mësën neve ndryshimin, nga se nëse ne për një muaj e ndjekme një kurs të caktum të ndonjë gjuhe, ose të ndonjë programe, ose të ndonjë Sfera ose të ndonjë zanati të caktuar, pra nëse ne për një për një muaj të, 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 të plot ndjekim kurse të ndryshme intensive, padyshim që në fund kemi më ndryshuar. Andaj e, kulminacioni i ndryshimit të Ramazanit është në fundin e tij, për këtë arsye edhe ajo që njihet si nata e kadrit e, në Ramazan është në fundin e Ramazanit, e cila ja mundson besimtarit me fitu shumë pra shpërblimi ja mundson me ndryshu shumë në jetën e ti në të kalumën e ti dhe në të ardhmen e ti eh, Allahu Gjaleshanu më kur flet për natën e kadrit të regon që ajo është natë e veçantë në të cilin Allahu e ka zgjedh me zbrit kuranin dhe ajo natë është që i në ta është khajrun min elfi shahar është me i vlefshëm me shpërblym më ndryshe më shumë se sa ibadetin në një muaj. Andaj besimtarit, kur ta shofin, kur ta logarisin, kur ta njohin, kur ta mësojnë gjithë këto mundësi që i sjell Ramazani, këto ndryshime, këto lehtësime, domethënë njerëzit në Ramazan janë më durushëm, njerëzit në Ramazan janë më të çet, njerëzit në Ramazan janë më të lehtë, njerëzit në Ramazan kanë mundësi shumë vepra me i bashkë si bajnë në Ramazan, jashtë Ramazanit, andaj pra besimtarit nuk i mbetet tjetër vetëm se ti shfrytëzoj këto ndryshime në mënyrë që më ndryshua vaj veten e vet, raportet e ti me Zotin më i përmirësuam, pra më ndryshu ka e mira, më ndryshu uh, raportet e ti me veten e vet, me mëkatet që i bën veten e tina, uh, në zullumin që ja bën vetes ti, pa drejtsinë që ja bën, dhe më përmirësua edhe raportin me njerëzit, me uh, familjarët, me komshinjet, me përgjithësi shoqnin, me ata që i njeh edhe nuk i njeh, që janë të afërm apo të largët, besimtari si domos agjërusi e ka për obligim me qen më ndryshë. Kreet koncepti i ndryshimit në Ramazan është që besimtari e, këtë ndryshim pra për një muaj që e ka në ibadet, që e shton ibadetin në namaz, në Kur'an, në agjërim, në sjellje të mirë në durim pra ash që me transferu mas agjerimit. Pra mu i bekum të Ramazanit këtë ndryshim që e sjell gjatë 30 ditëve nuk është për qëllim që në natën e Bajramit ose në ditën e Bajramit besimtari më u kthy në jetën tjetër që e ka pasur pra më ndryshu ashtu siç ka qenë para Ramazanit. Mirë po qëllimi i Ramazanit pra është që besimtari me ndryshu jetën e tij ë për është më i lehtë, për derisa ju kanë falë mëkatet, për derisa ka fituar shpërblime të mëdha me agjërim, dhe me ibadete të ndryshme, atëherë pra kërkohet për i besimtarit që mas Ramazanit me qenë shumë më mirë se sa para Ramazanit. Në këtë rast, do të përmend me një thënje të një mëndimtar islam, i cili thëtë se namazi fillon atëherë kur del për i gjamis, haqillaku fillon atëherë kur këthejesh për i haqillakut, dhe thot se Ramazani fillon atëherë kur del për Ramazanit. Pra gjithë një duke aludu që efektet, rezultati, shenjat, ndryshimi, mësimi i Ramazanit, duhet me vazhdu pas mas Ramazanit, në mënyrë që ne përfitimin, klimën, dobit e Ramazanit, me i bartë edhe, edhe pas Ramazanit. E jo, që ne me qenë prej aty në fëqëndoshtë edhe në Ramazan nuk përfitojmë, ose me qenë prej atyre që Ramazani është barë për neve, ose me qenë prej atyre që në Ramazan vetëm ankohemi dhe ku të përfundojnë Ramazani vetëm se gëzohemi pse a i po ikë prej neve, sepse Ramazani është begati, prej Allahot është musafer që Allahu në ka dëru, në ka dërgu neve dhe është që vjenë për të mirën tonë, ta kemi parasysh, Allahu nuk ka nevoj për agjerimin tonë, Allahu nuk ka nevoj për ndryshimin tonë, Allahu nuk ka nevoj për ibadetet që i bajmë në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, mirë po nga mëshira Allahut, nga dashuria Allahut për njerëzit, nga mirësia Allahut që njerëzit të cilët nga rkohën me gjunohën në theksës veçanë besimtarët, të cilët gjatë, gjith, gjatë një viti pra bajnë shumë vej pra jutë mira, bajnë shumë gjunahë, e kanë pra Allahu jasjel këtë Ramazan këtë mundësit të tyre hynore që ata me ndryshu dhe me përmirsum. Pra aje i cili nuk mund me upendu në Ramazan, aje i cili nuk mund me ndryshu në Ramazan, aje i cili nuk ka vendos planin e ndryshimit të ti jetësor në Ramazan, është pra shumë larg me kur do të ndryshoj apo kur do ta aket ma let se sa në Ramazan me ndryshu për deri gjithë kjo klim, gjithë kjo mundësi, gjithë kjo e gjithë ky teren që Allahu e ka përgatitur e ka letu dhe më vonë për besimtarët me ndryshu. Andaj për fond e lutemi Allahun xhaleshanuhu që neve, e lutemi Allahun xhaleshanuhu që neve të gjithëve që jemi në këtë muj të bekuar, mundohemi me agjëruar, që të letoj agjerimin dhe mbi gjithat letoj ndryshimin ton ka Allahu për të pëndohemi për Allahun të pëndohemi në mujnë e Ramazanit të ndryshojmë jetën, të ndryshojmë orientimin ton, të largohemi nga veprat e këqia të cilat neve në ngarkojnë në nga prishin jetën, në sielin mërzi, siklet, stres në ngarkes në jetën ton, dhe bajmë veprat mirat afrohemi të Allahu të kuptojmë që Ramazani është një mundësi e shajtë, është një mundësi e artë dhe Ramazani aj, pra është musafiri që rrinë me neve dhe të nderojmë të bajmë i kramë uh, cilëmi mirë me ta dherisa ta kuptojmë që ajecë shpejt dhe pas taj nuk vjen edhe një vitë dhe kështu që mundësia jonë me shfrydzu edhe me përfitu është të më thanë e limitume. Andaj lusë me Allahun që vejë pra tona që aje bajmë në këtë mujë të Ramazanit të gjitha të nëna i pranoj, E mbi gjithë falusmi Allahun që ta pranoj agjërimin ton, ta pranoj ibadetin ton, sabrin ton, hikat tona, solidaritetin ton, ibadetin namazin, Kur'anin dhe mbi gjithat ta pranoj pendimin ton, ta pranoj ndryshimin ton në Ramazan. e Elusmi Allahun që ky Ramazan të jetë më ndryshe dhe ky Ramazan apo na, në këtë Ramazan të jemi më ndryshe dhe pas Ramazanit jemi më ndryshe normal, për ka e mira ka Allahu xhallashanuhu. Elusme Allahun që të shpërblejt të gjitha ta që kontribojnë në shpërndarjen e dijes dhe mësimeve fetare në Ramazan si kurse që jeni edhe ju në këtë televizion. Zotë ju nderoft.